Unë jem kon me Hashim Thaçin, me Ramë Bujën, me Jakup Krasniqin, me Ferat Shalën, me Sokol Krasniqin, me Bajram Thaçin, me Muhamet Goshin, dëshmor. Jam kon qitu në vijën e parë në Llapushnik, me 25 e 26 korrik 98, sa dit, me Fehmi Lladrovcin, me Abedin Sogojevën, me atë Hitlerin, s'ja di emnin, është në Mitrovici Polocit, po në Mitrovici e tënë. Veç Hitler se emnin s'ja di. Me që ta tonë jem kone qitu, bashkë, në luftë. Thuj njerëz jo kanë ikë, jo kanë nejt në Shqipni. Nuk kanë nejt në Shqipni, kanë bon luftë barabart me mu. Asnjë s'ka nejt në Shqipni. Po unë e di që dikush ka me më thonë rranë, se dikush ka me më, po unë i kom përjetu të gjitha këtu. Atu ka plagu Ramë Buja, atu e kalu kufinin, nuk ka ardh me aeroplan në Sllatin, po tu e kalu kufinin. Për min 40 herë, Hashim Thaçi Ramë Buja që ta liderët e UÇK-së që ta kanë kalu kufinin kom.